Fat Antonio Belushi lindi në Kalabri me 15 shtator 1934. Ai u diplomua për filozofi e teologji në Universitetin Gregorian të Romës në vitin 1962. Në ato vite, ai u miqësua me profesorin Ernest Colici dhe shkruajti në revistën e tij. Që në ato vite, ai nisi misionin e tij si prift dhe punën për të gjetur e ruajtur sa më shumë arkiva nga trashëgimia arbëreshe. Mirëse në gjeta. Sonja, e dashur ka Shqipëria, atë dhe u inë, i dashur dhe i paharuar që jeton në zemra jonë, edhe të kjo bibliotekë këtu. Mirëse e rëve. Mirëse gjeta, faleminderit për kohën. Faleminderit, edhe ju uronja, gjithë të mirët që kine në zemër, me shëndet e me gjithë bukuritë që të shironi të jeta. Do na mirëpresësh brenda të na tregosh shtëpinë dhe bibliotekën tënde? Po, në zemër. Jeta jonë filloi me këto rapsodi epike të kvalet që bëshin të kemartja pashkëve të kur u isha 10 vjeqar, 11 vjeqar, e Skanderbeg ku një menat, me mbjothi ku më njën, dhe me mbjothi e me mbitoj, me mishka ponë që lepurish, edhe me krera thëllëzazish. Kjo këngë pike që e nëzhu, ku isha i vogël, ku isha Skanderbegu. Kushe pa, ka vjen. Këto vale, që vetëm këtu u kanë ruajtur, këto vale epike, gojore, që bëhen me këto vajza, me kostume të bukura. Kam thënë dhe arbëreshët këtu, e në ata dhe cilët nuk e flisnin shumë mirë gjuhën, arbëresh, ama këngët, edhe valet i kërcenin gjithë. Si, arbëreshët nuk vajtin më gjuhën, pëse mëmët tona, arbëreshët, mjerëzisht, vërtin gërshërën, i thomu, e i prend gjuhën fëmijëve. Pse? E prend gjuhën fëmijëve se nuk vazhduan më të foljen arbërisht. Nga këtu, bilderen, birim, ku vajte, që bëre, që nuk bëre, këta mune bësh, këta në mune bësh. Jo, kam folmi italisht, folmi italian, se jemi në Itali, dica, tëra dica, kurse më matë tona, jo, akoma më bajte. Jo. Për këtë një shkrimtare italianë, në Firenze shkruajti një liber Le Lingue Tagliate, Gjuhë të Prera. E gjuha jonë arbëreshe, si kuna është e prera. Ka jetra anë, janë tjerët që luftë, shiko, tje ka një janë, e këta 6.000 shkrimtarë që janë këtu, a gazeta, libra, me arbëreshe, poezi, këngë, të tjere, ja. kjo gjuhë gojore, që vjene e bëhet një gjuhë e gjallë e që transmiton vlera. Ishte e vështirë të trashëgohej gjuhë arbëresh, ishte sfid për ju. E ka të shikohet katund për katund. Në mund bëhet një ligje e përgjithshme. Për shembul, na këtu kemi 6
5 kilometra. Kemi një qytet të madh, Castro Hilleri, që është qendri politik, qendri gjukatës, gjithë qendrat që ishen atje. Na kishte, mësojem gjuhën atje. Na mësojem gjuhën kalabrese, pse kishte bjejem ushqimet, foljen kalabres këtu. E pra da kishte foljem dhe gjuhën letrare italiane. Nëse ju dëgjonin të flisnit arbërisht, ju dënonin? Jo. Ata, ma na, kur ishen ata, foljim italisht, nuk i vëjem njanë. Kur na jemi tre arbëreshe, është një italian, na në foljim arbëreshe, foljim italian, se kemi respekt për të huajin, për të huajin. E kështu na vam për para, pëse nëse kishëm bën luft njeri me jetërën, na e mësuëm gjuhet atyre. Ata në në mësuën gjuhet tona. Në mësuën gjuhet kalabrese, dialektin kalabres, edhe gjuhet italiane. Ne ishëm të huaj, po ka jetëra anë, i thojmë se ata ishën të huaj për ne. Italiani për ne është... Ne i thomë nuk është italiana, a është i huaj. Pse? Pse është i huaj, pse në gdi gjuhën tonë, e i huaj, në nga gjuha jonë. A i që në nga të gjuha jonë, është i huaj. Në këtë fshat, a ka vetëm arbëresh apo jo, kërë? Jo, janë një të përzjera, pse shumë këta katun dhe rrethe rrotull që janë këtu, që janë italiane, Cerchiara, Villa Piana, Castrovillari, Cassano, dalga dalë. Shumën me shumë filojnë në 1920. U bëra një studim mbi këto martesa me italianet. Pse të parat martesa që grantë arbreshe bënë me burra italiane, ishën se në ngëshën bujkë, o ishën o mekanikë, ose ishën tek një nivel më të lartë. E gruaja arbëreshe, i vine i mirë të martohi me... E kështu dalë ka dalë. Një italiani cili kishe një profesion pak më të ngritur, pak më të mirë. Ishen ata që dojnë të martoshin me gratë arbëreshe. Me vajzat arbëreshe, pëse si ishe vajzat arbëreshe? Pa ishen dhe më të bukura. Ishe më të bukura se vajzat italiane. Më të hershme, po. Me siguri, ishe më të zgjuara. Më të zgjuara. Ti ku shëri një grua arbëreshe, ajo dhe bën edhe burin. Ajo dhe bën shdo gjë. Si e dalon një grua arbëreshe? Cilat ishen t'i paret karakteristike të një grua e arbëreshe? Grua arbëreshe, gurdo. U e dalon me një fjalë shumë të bukur. O një grua burnore. Burnore. Që rriten bilt të bukur si molla. Të kjo fajn burnore, që vjen me thënë, se gruaja, vjen me thënë, se ajo vërtet e burnore. Burnore, pse ajo ka edukaten e fëmijëve, kishë edukaten e fëmijëve, në lidhje të e martesave, në lidhje me zakonet e për vdekje, për misafiret. Për me pritë me për cilë, misafir. Po, edhe. Për dhuratat, qipjen njeri me jetën, të gjitonia, e të tjere, të tjere. E burri vëne ishë qopanë, burri vëne ishë buik, e kur vëne i mbrëndët e shpi, gjithë ndërgjë. Dhe kështë organizuar gruaja, dhe menagjon të gruaja. Po. Mëma, venej të këmësuasit të shkolla, e i thonej se kështë mësoja italishtën, letërsinë shkollë, kështë veja për para, se nësë veja për para,
e jipi leje në atyre, se kishtë më rakje nëse zve. Dhe kur vjen i shpit, ajo, kujdi, shiko që sa burnon e ish, i shumë pedagoge, ti shumë pedagogi. Atë, mund të pyes pak për besimin fetar të arbërezhve. Janë katolik, janë ortodoks, unë isha dje, pashe dhe kishën në cilën ishte edhe varosur Ironim Derada, motive bizantine, këtu po shoh po ashtu disa motive të tilla. Si është e vërteta e besimit fetar të arbërezhve? Është shumë e bukur kjo pyetje, shumë e bukur, edhe shumë e rrallë. Se në kohën e Hoxhës, për motive ideologjike, kjo pyetje ishte pa mundur. E themelore kjo pyetje, e themelore. Pse? E disa miljera shqiptarë emigruan në Veneti. Ka Shkodra, ka gjithë Veneti, u ishe. Po ku janë shqiptarët në Veneti? U asimiluan të gjithë. 90% janë gjithë asimiluar, që ndroj vetë. Omri se ishen shqiptarë, ma në ngështë më rënja. Rënja e besimit, ajo pyetje që më bërë ti. Cila është? Rënja e besimit. Rënja e besimit e kështerë. Kështerë. Po, e kështerë. Kështerimi është një religion që ka origjinë ka Zoti Krisht. Po. Është me një perëndi. Besomi në një perëndi. Na nuk lindim këtu. Na jemi mërgjimtar që erëtim ka lindja. Ka gadishulli balkanik, kur në shekullin 15 nuk ekzistonte as shteti Shqipëria, as shteti Greqia. Ishte gadishulli balkanik. Kur filloi në Shqipëri, në shekullin 15, sundimi i otomanëve, këtë histori, këtë pjetje, e kemi shikov të këto atje. Tek fotografit ljarë? E para fotografi është, je përgjigjen a pjetjes tuaj, se në 1439 u bë një konzil midis të kështerve të katolikë me papën e Romës, e të kështerve të ortodoks me patriarkun e Konstantinopolis. U bë një bashkim. Një bashkim, po. Pastaj shizmet, pastaj ndarjes, në shizma që u bë në 1024, pastaj shekull që, të ki bashkim në Firenze, me disë, Patriku në Konstantinopolis e papën e Romës, po? U vendos të bëhi bashkimi. Edhe u vendos se ata shqiptar ortodoks, origina jone është ortodokse. Shojnë ti pavde, shojnë kina lipisi. Ta shqiptar, mergimtar, që gjatë sundimin e turqëve që filloi pas kuvendin e Lezhës në 1422, 23, 24, që filloi lufta e Skanderbeut deri në 1468, këta emigrime, mergimtar, Ertin këtu, e pse e qenë të mire pritur, si jo si shizmatik, si eretik. Atë, do mi tregosh disa nga librat, do shkrimet e arkivat që ke arritur të mbash këtu prej vitesh tashmë? Po, tani...
rrugullet dikto. Po, do të thoja se kjo, ki ritualet bizantine, na sot për sot, kemi në Ungër, për shkopin tonë, që në bashkot gjithve neve rëbresh. E, në Ungër, kemi këtë për shkopin Donato Oliverio, që është institucioni me lartë që kemi, e që në lartëson neve. Këto janë disa nga librat që i keni shkruar ju, Antonio. Si, fillon me këtu, shiko. Shkruhet në to. Çfarë kanë, për çfarë flasin? Sigurisht besoj popullin arbëresh, por është historia, fitë. U lidhen me kulturën. Arbëreshë. U lidhen me kulturën gojore, me kulturën gojore. Këta libre lidhen me popullin arbëreshë, i cili nuk vajte në shkollë, po vetë ka fjallën gojore. E u vajta e bërë intervista, vajta e bërë registrime. Ti shkrove? Shkove për 20 vjetë për shembul, po. Këtu. Ja këtu, vajta këtu. E është kërkime dhe studime, dherë arbroret e Greqis. Dherë arbroret e Greqis. Kjo vepër është valeshtore, pse ja shikon është kjo këtu. Është Shqip e italisht. Kjo e para vepër bi arbroret e italisht. Për 20 vjetë majtë të ture bënë këto kërthime. E kjo i monument i math, ku në një këta njerës kanë vdekur, kurse janë të gjallë këtu. Një tër vepër që bërë bjeta arbroret arvarit një populli për dukshëm. Edhe këtu janë gjithë toponime, kënga, thëna. Kjo e pare revistë që bërë u, Batrajon. Qëfar viti është bërë kjo? 1966. E një ka tundar bresh që a thonë Shon Konstantino, Batrajon, 1966, e para revistë. Për anë bërë revistën Lidhja në 1980, për 20 vitra, është edhe të Biblioteka Tiranës, është kjo revist Lidhja, ku janë gjithë udhëtimet e mia, intervistet e mia. Kjo lidhet me jetën e çopanëvet, besimet e tyre, zakonet, toponimet, këngat e çopanëve të Fresnit. Sot bretku u majtua, bretkosën muar pe grua. Muar për grua. Kur e pa që petk kish, thiri kesh e se dish, bretkosën unë se dua, se gëzën paru me mua. Se në këgëzen paru me mua. Se në këgëzen. Nuk është nuk. Nuk ka përcen. Nuk ka përcen. Nuk shkojnë dhe më thënë bashkë. Nuk shkojnë, jo. Kjo është bërë në 1984. To i dhëgët atyre fëmijëve të për të qeshu, jo. Bretku martua, e bretkosën mua për grua. Po. E, e. Po, kur e pa që petë kish? Kur e pa se si ishte? Se si ishte? Thiri kesh e se dish. E, hire nuk e dish më për grua. Nuk dish, po, nuk e desh më, nuk e desh. Nuk e desh më, po. Se në percep paru me mua. Po. Hika ku ë, ku ë. Pra pa kucurit ë. Kucuri ku e ku ë. E dojgji zjarëm thikë. Allora, fika, si është? Me mbrusin e zi. Me mbrusin e zi. Me dorëzën e zi. Fika zi. Fika kua, kua. Fika kua. Prapa kucurit. Prapa kucurit. Kucurit. Kucurit është taj dru i bath. Që bëgët e zjarëri, kucurit. Pa. Kucurit kua. E dojgji zjarëri. Zjarëmi, kua. Zjarëri kua. E shuajt i ujtit. E shuajt i ujtit. Ujtit kua. E ujtit kua. E biti në qezit. Qet ku janë. A, qezit? I thënë, po.
Kjo është për të zhvillohet trurin. Trurin. Janë shien e elpsit, elpsi kua, e hëngris boksi, e zboksi kua, e driza kua, të kri ulksi, e ulksi kua, e të kënjë përrua, e ati është një grua, të rashkon kryet me një thua, që kruan kokën me një thua. Me një thua, e kuptova. Edhe pak i 1984. E, bukurek. Janë kleriku që erdi këtu në 1500 djere në një, shqin ortodoks, të këtë libër që bëra këtu. Të këtë libër që bëra këtu. Kamino di una chiesa di rito bizantino greco. Dal secolo XV, njera në ne. E janë gjithë fotografiit i këtirve klerikave që erdin këtu e kjenë ushejtësit i popullit të tonë. E popullit të arbëresh. Me i gjithë të libra që i kështë shkruar ti? Janë kërkime shkencore pjesa më e madhe. Janë gjithë, janë zetë. Etnografi, histori. Janë etnografi. Ullin vetë etnografi. Etnografi. Jo gjuksi, jo tjera djenë. E vërtet. Etnografi. Këto janë ata qërtën të biblioteka këtu, e bën studime. Tu. Dhe vizitatorët që Shuteriki, Jup Kastrati, Alegjiku, Floresha Dado, ti këta profesorë e ertin këtu, e bën këtë. Sa arbëresh janë tani në Itali? E në gëdime. Nuk dihet në mëjë tyre. Thonë që kanë qenë rreth 300.000, po tani janë rreth 100.000. Jo, nëse... Janë më pak? Na me rritin në Bizantin, jemi 30.000. Na me rritin në Bizantin. Arbreshet që janë me rritin në Latin, nuk e di. Nuk dihet në mëjtëve. Ka dalohet gjithmonë, arbreshet që kanë akome me rritin në Bizantin, e janë në jurisdikcionin e peshkopit o e Ungres. E Ungres... e cilja sot është gjallë në këtë botim, lajme, kjo botimi që bëton notizje peshkopi in në Ungër, ku është jeta fetare e arbreshmet me rritin Bizantin. E këta me rritin Bizantinit ta arbresh erdi vizitoj edhe patriarku Ikos në Napolis. Këtu janë gjithë revista, janë gjithë libra, atje janë arbëroret e Greqis, arvanitet, arbëroret e Greqis. Janë në gjuhën grehe, në gjuhën grehe. Këto janë arbëret, tu e gjithë arbëreshet. Tu jemi arbëreshet, ka Italia, ka Sicilia, ka gjithë vendet. Tu e letërsia shqiptare, filon me Idris Ajeti, e vete A, B, C, C. Ja di të regulluar në mënyrë alfabetit. Ka vendosu se pas alfabet, se pas rendit alfabetit. Se pas alfabetit. Shiko, kjo pasurie kam vetu këtu, shiko. Studime filologike, studime historike, që në filim, deri në një. Gështë të këtë dhe njëshë në 57. Gjithë, deri në fundit. Studime etnografike, etnologike. Edhe ato. To, vijen ditë ka... Dhe pasi ka disa kopjat. Pra, kanë erdi demokracia, u këput. Këtu jetomi na, kështu jetomi na. Edhe kush dokin këtu, thotë mësi është të mundur. Që ke ruaj, për që ke arritur të mbash gjitha këto, dhe ti gjesh, edhe të kërkosh, se këtu jo, ka dhe njëma që ti ke shkruar. Ma këto investova gjithu me parat e mi, mu e s'me dhe asë njeri gjithë të bëja këto njera këtu. U e vëlezërit, e mberuam, kjo është do ma fjetje së këfje jemë na. Për këtë, bëmë një besim të matë, se besomi të kë rënja jonë, të kë shikon, pak në Kosovë, atë e sola ka Australia, atë Skanderbekun të bukur, e këtu të rrido. U ju falenderon një gjithë ve juve për këtë vizitë, e kështu, ju vëlezër shqiptarë, duhet herëherë se shka u besa, shka u mikpritja, shka u ajo, nëri është vetë në vetë o triumfi, thomi kështu, vetë para, jo. Zëmra, zëmrat tona,
nuk mbjohen me para o me të keqe. Zemrat tona mbjohen me dashuri, me dashuri njeri me jetrën, ku do është e si do është. Kjo është vlera, mësimi, jo vetim i Skanderbekut, për edhe një grua e purnore që në kam harromi kurrë, shiko, që jam i puse në dorën. Në Tereza. Në Tereza. Shiko, ku jemi të në Tereza, jemi këtu, në Tereza. Tu jemi në kuvendet, jemi një zdorësa. Shiko, tu e një jetë madhe, e shdo gjë. Faleminderit ty atë. Shë. Që gjithë koditën e sotme për të më pranuar këtu në shtëpinë tënde që absolutisht është një bibliotekë në vete. Arbërezhë, faleminderit që këtë investim edhe që nuk ndalesh akoma edhe tani pas që ke lënë në Astrolapsin librat, je ende duke punuar, duke kërkuar, duke lexuar për Arbërezhë. Faleminderit. Edhe ju do të lëshoni një çmim, një kujtim kështu. Me kënaqësi. Me mirë njohje të lëshë, sot kemi 38-23. Faleminderit. Rrofshi, u trashigofshi, e ljullë zofshi.